Qyteza e Orikumit vijon të përballet me probleme të vazhdueshme infrastrukturore, që ua bëjnë jetën më të vështirë banorëve dhe bizneseve lokale. Ndërprerjet e shpeshta të energjisë elektrike janë kthyer në një shqetësim për ta, veçanërisht sa herë që kushtet e motit përkeqësohen. Çdo herë fort apo rreshje shiu, thon banorët, duke se është një arsye mjaftueshme për ta lënë Orikumin në errësirë. Situata e britave si është? Siç ka qenë problem. Rashi, po vetë tiu këtu i kemi ashtu akoma, nuk është më ndorë në rjetin e ullët. Sa vite ka këtë situatë? Ka vite tërë ashtu ka qenë situatë. Për sistem, premtime në bëjnë gjithmonë, po. Premtime është tjetër një. Po e kemi ne, po që ko e keqe. Ne themi dhe kështu, bëjmë humor, themi, filloj shiu do një me telat, do na iken drita. Sistemi lartë është bërë, që dhe dhja që u bërë në stacioneri atë, po sistemi ullët, shpërndarja, është e dobët. Gabinat janë ato që janë bërë që komunizmit, që janë bërë gabinat e reja faret. Pa drita, pa ujë. Pa drita. Keni pasur shkëputje? Shkëputje, më mbrëm gjithë natën. Qem? Më beti dhe telenovela. Për çfarë ndodhi? Pse pa drita? Pse? Se u bë në stacioni aty edhe e kanë quar të Zamirmania, edhe në rrim pa drita. Jeni ankuar? Me mira herë, në bashkin tonë. Dhe bashkina i hoqën e Shuan Vlorë kanë vënë një administrator aty e në rrim pa drita. Keni pasur shkëputje të energjisë elektrike? Gjithmonë herë për dje, 2-3 herë. Sot në mëngjes prapë. Pasandaj vënë, ikin, jemi për turizëm. Problem është, sa s'ka ku të vejmë. Jemi 2025 dhe tjetë Orikumi, pa drita ne kemi një të keqe, se është bërë pallati me shkumë. Dhe rrim dhe nga 8 orë, dhe nga 5 orë, dhe nga 6 orë, dhe nga 3 orë. Mbrëm për shembull, hajde. Dhe s'kemi ujë, s'kemi drita. Sa vite ka kjo situatë? Që kur ka rrë demokracia dhe deri sot këta vaz kemi. U bën në stacioni lartë, pse se lidhen. U bë ujtë, pse se lidhen. Rrugët e pashtruara dhe infrastruktura e dobët janë një tjetër problem serioz. Shumë rrugë dytësore mbeten të pakalueshme, duke krijuar jo vetëm vështirësi për lëvizjen e automjeteve, por dhe për vetë këmbësorët. Edhe pse është një zonë me potencial të madh turistik. Të gjitha shumë bukur janë, të gjitha shumë pastër, të gjitha, hajdeni këtu t'ua tregojnë çik. Hajde Flori. Të gjitha shumë bukur i kemi. Ja. Shko sa mirë jemi këtu? Ne këtu njëherë, qiko këtu. Ja, puseta këtu, unë këtu kam shpinë. Puseta këtu është e blokuar, e kërkojmë të ashtë, po nuk kemi fonde, këto i kanë lënë kështu. Orikumi është okej për turizëm. Mirë, kjo puseta blokohet, është e blokuar aktualisht dhe im shoqi lëfton aty me atë hekuni, se s'përgjigjet njeri. Pasërtia, ujë, drita, mund të justifikohet kjo? Mund të justifikohet, s'ka zgjidhje. Plerat andeja që thonë këta komandatët që është filloj turizmi atje tek bypassi që janë bërë kështu mbuluar, s'ke nga ta zësh e nga ta lësh. Është gati Orikumi që të pres turizm? Po është, më pësis është. 3 vjetë rruga dhe ashtu ka për ngellë. Ndërkohë mungesa e ujit vijon të jetë një problem që duke se i ka lodhur tashmë banorët. Ujtë e pishëm, kur ka drita, kemi. Kur s'ka drita, i kemi me ato shkëputem ngelimi pa ujë. Dhe bashkina i hoqën e Shuan Vlorë kanë vënë një administrator aty e në rrim pa drita. Pa ujë. Na i hoqën, na i vunë cept pallati 2 boljera të mdhej. Po i kanë dritat në ngelemi në dush, s'ka. Banorët e Orikumit kërkojnë zgjidhje të menjëhershme dhe investime serioze në këto fusha jetike me sezonin turistik në Prag. Këto probleme jo vetëm që rëndojnë jetën e përditshme të tyre, por dëmtojnë dhe imazhin e Orikumit si një destinacion turistik.